6 miliard euro janë vënë në dispozicion nga Bashkimi Evropian për Ballkanin Perëndimor në samitin me vendet e rajonit të zhvilluar në Tiranë. Eurokomisioneri për zgjerim Oliver Varhelyi tha se kjo do të dyfishonte ekonominë e shteteve ballkanike. Ish-ministri i ekonomisë Arben Mala e shikon pamëdyshje si një mundësi të mirë për zhvillimin ekonomik, megjithëse shpreh skeptik nëse rritja do të dyfishohet pas marrjes së këtyre fondeve. Ekonomia gjatë këtij plani të rritjes, plani i vjetë të rritjes, do të dyfishohet, është pak jo bazuar në shifra, por nga ana tjetër 6 miliard mund bënë 60 miliard. Në qoftë se Ballkani fillon edhe vepron si një grup shtetesh. Për thithjen e 6 miliard eurove kusht përveç se projekteve është edhe bashkëpunimi rajonal duke mos penguar njëra tjetrën në rrugtimin e tyre drejt BE-s. Ish-ministri Mala e sheh këtë kushtëzim si një formë pozitive për të përshpejtuar integrimin e Shqipërisë në shtëpinë evropiane. Tjetër, në qoftë se nuk do plotësojnë kriteret, në qoftë se nuk do shikohet një angazhim i madh në integrimin evropian të këtyre vendeve, patjetër do paksohet edhe mundësia për të përfituar fondet. Sipas ish-ministrit të Financave Arben Mala, ndarja e fondeve duhet të bëhet në mënyrë proporcionale sipas nevojave të shteteve. Dhe të afërsisht një shpërndarje proporcionale dhe nxitet, sepse mund të jenë vende me popullsi më të vogël se Shqipëria, por kanë probleme të mbreta në infrastrukturën e tyre. Në samitin e fundit të mbajtur në Tiranë u konfirmua se 70% e fondeve që do të jepen për 6 vendet e Ballkanit Perëndimor do të jepen me kredi të buta dhe 30% e tyre janë grante duke e cilësuar kështu si një shans të ri për këto vende.